djallë se e besojnë Zot, se kur thuhet emri Allah e koj me lodh gjithherë. Ndihem mirë kur t'përmenet emri Zot, ma merr shpirtin kur du se jam veç një robi jot. A thu pse mallkime, shumë padrejtësi? Pse jemi musliman, kur kush s'na me lakmi? Prej kur kona s'ka frikë veç Allahut që frigona, se ditën e gjykimit vetëm atij ju drejtona. Këto fjalë i thom pi zemrës se besoj n'Zot, edhe pse vdes, këto fjalë nuk i thom kot. Pse ki fen krishtere hiq, as pak sot të m'pengu, se nuk ko problemi jem se s'dini me logjiku. Unë po foli realitet kur kona s'të ofendoj. Qysh prej Ademit alejhi selam adhurimin Allahu e meritoj. Qysh prej njerit parë u konë vetëm një fe, se realitetin e thom edhe kur s'ku me mshe. Përveç Zotit ve teala nuk ka tjetër Zot për mu, se vetëm i madhi Zot ka me na gjyku. E jam këngëtare po ma bojnë, është haram me knu. Apet ma mirë me knu do se sa dikuna me lëndu. Ktheuni shpëtoni e ti pse s'pe provon, se adhurimin ma të madh veç Allahu e meriton. Unë i thom këto fjalë se e besoj n'Zot, se kur thuhet emri Allah e koj me lodh gjithherë. Ndihem mirë kur t'përmenet emri Zot, ma merr shpirtin kur du se jam veç një robi jot. Shumë e mirë vajza pse shami duhet mendu, femna muslimane ndase Zot është tu besu. Motrat e juve shkojnë diskoteke i thajnë gota, se nuk e din që Allahu është krijusi bota. Mbulesa një muslimane është shumë tu ju pengu, a mbulesa e Terezës kjo duhet më respektu. Jam musliman e s'po ma nis se çka thojnë tjerët, le t'flasin sa dojnë se e di që jam rrugën e drejt. Në fen time kom obligim me kthy deri dikun ka veti, kthehuni shpëtoni se islami është realiteti. Po thuni rruga u çel, na mujmë i zgjedh drejtimet. Jo dosti jem se vetëm Zoti mund m'ja fal gabimet. As Zot as bir nuk mund Allahut m'ju ngjajt, ai që i bashkangjet diçka me do dënohet me një dënim të zjarrt. Allahu është një dhe i vetmi që ka merit t'adhurohet, e jo si ju tre zota kjo gjë a logjikohet. Nuk pe që spjegoj s'tem, unë po foli realitet, që fakti që islami po rritet pe shihni edhe vet. Unë i thom këto fjalë se e besoj n'Zot, se kur thuhet emri Allah e koj me lodh gjithherë. Ndihem mirë kur t'përmenet emri Zot, ma merr shpirtin kur du se jam veç një robi jot. A thu pse mallkime, shumë padrejtësi? Pse jemi musliman, kur kush s'na me lakmi? Prej kur kona s'ka frikë veç Allahut që frigona, se ditën e gjykimit vetëm atij ju drejtona. Këto fjalë i thom pi zemrës se besoj n'Zot, edhe pse vdes, këto fjalë nuk i thom kot. Pse ki fen krishtere hiq, as pak sot të m'pengu, se nuk ko problemi jem se s'dini me logjiku. Unë po foli realitet kur kona s'të ofendoj. Qysh prej Ademit alejhi selam adhurimin Allahu e meritoj. Qysh prej njerit parë u konë vetëm një fe, se realitetin e thom edhe kur s'ku me mshe. Përveç Zotit ve teala nuk ka tjetër Zot për mu, se vetëm i madhi Zot ka me na gjyku. E jam këngëtare po ma bojnë, është haram me knu. Apet ma mirë me knu do se sa dikuna me lëndu. Ktheuni shpëtoni e ti pse s'pe provon, se adhurimin ma të madh veç Allahu e meriton. Unë i thom këto fjalë se e besoj n'Zot, se kur thuhet emri Allah e koj me lodh gjithherë. Ndihem mirë kur t'përmenet emri Zot, ma merr shpirtin kur du se jam veç një robi jot.